Sërish në transmetim të drejt për drejt, të ndurat e lishkues, vjojmë presim telefonatën e parë, alo, për shëndetje. Për shëndetje, Blendi. Mirë mëngjesi. Edhe mbo që jevi që jeni mirë. Faleminderit. Po thëm një dy lathë dhe unë si... Pa tjetër. Partizoni vjetër, gjom. Me atë qadrën, ata kanë më kritikë dhe nga Europa, nga... Ta e qënë të mblidhe në të kokë, më kokë, diskutojnë që ato bëjnë e qyshë. Se dunë me i shpëtu vëtingu të ta, hajdu të ta dje. Ti kanë vraj, kanë pre. Me gjitha dhe blendit, falim ne, gjithë mirët, një gjithë të zonë e mirë. Falim dhe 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 që ndatë opinionin të e këtu me ne. Vëjmë presim një tjetër telefonat, alo, për shëndetje. Për shëndetje, blendit. Mi më gjithë si u të gjojë. Mi më gjithë si, jo them me sigurin më të madhe, nëse përsëriten, ajo, thirrja Lulëzim Bashës, të formohet qeveria teknike, unë jam i mendimit që Blendi Kanxhe, ai Blendi Ferziu, të zgjidhet kryetari i qeverisë dhe kryetari i komisionit të zgjedhjeve të zgjidhet ai Rustemi. Sigur ai. Rustem Gjata. Rustem Gjata. Ai kuptoj. Ta harroj popullin shqiptar, edhe kjo qeveri, se do të përsëritet 97-a. Për arsye se edhe nëse përsëritet, ju siguroj që vetëm po kokat e politikanëve do të hahen, se po nuk merret më me atë. Është i zgjuar. Prandaj të largohet sa më parë se Liberisha, sepse plantacionet e drogës, ju siguroj prap, nëse ai arrestohet, asë një dek hashashi nuk do të mbjellë në Shqipëri, sepse e bënë këtë punë nga që u prish bastionit ti në Lazerat. Popli është i zgjuar, i ndërgjësuar dhe një. Të njofë shatë mirë, miru pashë. Falem dirit. Mirë, vjen presim një tjetër telefonat, alo, për shëndetje. Yes. Mirë mëgjesi. Dakor që ajo flasin. Po, për shëndetje. Po të denatosh një skandal, apo një vjedhje, apo një krim. Askush nuk i merë masa këtu. Për shembu, kemi denatuar për heqen nga puna. Një gazetar nuk ka shkuar ati ku heqen nga puna. Kemi denatuar për kryerje krimin nga një ujë të pishëm në spital për energjinë elektrike, për heqen nga puna, dhe kur shkon atje për të marrë një diçka në zyrat e spitalit, oh, edhe të akërohen, të provokojnë për të goditur, për të vajtur në burg. Se të tilë janë këta zotrinë që kanë dhe në këta të rilindjes. Dinë vetëm të dhunojnë, të masakrojnë, dhe sa më shumë të vjedhin. Rehabilitojnë njerëz në punë, janë heqën me vendim gjykate. Dhe janë në punë, sot rikthehen në punë pas vendimit. Kur gjykata jep të drejtë ndërmarrjes, që sot ka plotësisht të drejtë për heqjen nga puna të X-it, ai përsëri rehabilitohet në punë. Dhe ishet njeriu i ndeshëm dhe punëtori. Dhe asnjë gazetar nuk merr masë të vetë të pyes, si është, pse u hoq ky? Por i len njerëzit derisa të arrijnë në vetë gjyqësi. Se thonë drejtësi, drejtësi, po s'pas ka një drejtësi. Dhe pas ka merë vetëm ajduti, i ligu dhe i morali. Një, e dyta, po? Kur tjetë i fiton gjyqin? Se nuk ndëshkojt kësë zotri që ka filmosur pushimin nga puna. Ta pangojnë nga rruga e tia, dhe ta shikojnë se si ashtë e eqëve nga puna. Jo, këtu, te ke propozim mjaft interesant. Po, zotri, jo, mjaft interesant, sepse unë po e vuaj vetë, zotri. Mm-hmm. Po e vuaj vetë, jam eqër pa drejtësisht nga puna, pa drejtësisht, bje performanta që mbush drejtoresha e spitalit Korç rajonal, që si jam e performantë të keqet në dëshkëllqyrë, se jam me letra dhe dëshkëllqyra, dhe unë kërkoj, pëse të mos e paguaj, a i që e dem, demin, dhe demin moraltimin, dhe demin e shtetit. Ku në shkojmë kështu, zotri? Në vetë gjyqësi. Dim të bëjmë dhe gjyqësi. Dhe, dhe një dit do vijë që dhe unë personalisht të ta bëjmë gjyqësi. Pse nuk shikon drejtoris ati që ajtë mishë gomari në spital. Nuk vete një kokërmishi. Pse nuk shikon që magazine e spitalit është për skandal nuk ushimet ku janë. E përmbledhim mendimin dhe besoj u kuptua se... Po jo kuptua, po vivet energjia, vivet nafta, vivet ngroja, edhe përsëri paguhet nga 2 leka. Ja kuptoj, nuk mund të flasim tërsi vivet vivet, nëse kemi raste konkrete duhet të denoncojmë. Po ti Bleti, me qoftë se unë do të bëj një vetë gjyqësi, të gjithë gazetarët mbliden. E kuptoj.
Më falenderoj shumë dhe juve që ndatë opinionin tuaj këtu në kohë për të zgjuar. Vjen presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo? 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 Po, ju dëgjoj, zotri, përshëndetje, flisni. Po, shumë për të da i bashkë atje, bu. Po, është drejtë e ti? Po, qa është drejtë? Isha la fiton Tirana sot, e se ti e tifozi Tirana, sa la, i djallë shumë i bire. Të bësh mes, hajtë. Falem dirit. Dhe jem presim një tjetër telefonat, alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Po, ju dëgjoj. Po, lidhur me po, dekorimi nga ana pseu presidentit Bujani Shani i mbeturinave të luftës antifashiste nacional shqimtare, të cilit luftuan si mercenar kundër Lirisa Dheut dhe u larguan bashkë me nazistët me shirim në Shqipërisë, duke u kthyer si diversantë për të përmbyshtër pushtetin popullor. Po që i morën të keqen se vendi kishe Zot, e se tratia me madhe dhe përsharja me gjerë në gjirë në poplit, e se tratia me madhe nda Lirisa Dheut, denigrimi mi ullën dhe dëshmorëve të Dheut, ofendimi mi rëndën dhe veteranëve të luftës antifashiste dhe të gjithë atyre që kanë të shtrejnë të krenërinë Dheut. Ky është akti dytë të neonazisti këti prepseot presidenti, mbas dekorimit të balistëve të Lushnjës, për të cilën duhet si një anti-shqiptari pas skrupull, duke i bërthiri parlamentet që të mos arashkaloj këtë sfidë të ti, nda Lirisa Dheut, duke i hedhur benzinë zjarit për përçarje, duke nga cmuar plaget e asaj lufte për ata që dhe njetën, duke e shkarkuar si president dhe duke ndjekur penalisht për të venë në vend dignitetin krenarin e lavdishme të këtia Dheut që aqë shumë pëvuan. Faleminderit edhe ju, zotri, që ndatë opinionin tuaj këtu në kohë për të zgjuar. Do të presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Mirëmjes, Bledi. Mirëmjes juve. Faleminderit shumë, ju dëgjoj. Do flas pak për hapjen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Patjetër. Dhe unë si qytetar i shqiptar mendoj që Bashkimi Evropian nuk do të hapë Shqipërisë negociatat se me Sali Berishën, Lulzim Bashën, Fatmir Mediun, Edi Palokën, Flamur Nokën dhe Kreshnik Spahiun. Gjithashtu nuk i hapen kurrë negociatat Shqipërisë me Bashkimin Evropian, me këto prokurorë, me këta gjyqtarë të korruptuar dhe të inkriminuar që bashkë me presidentin Bujani Shani po kërkojnë të mbulojnë krimet, vjedhjet, djegjet, shkatërimet që ka bërë Partia Demokratike. Prandaj unë i them majorancës së sotme të vijë në parlament, të votojnë ligjin e vetingut se votat e duara i kanë dhe të pastrojnë Shqipërinë nga politikanët e inkriminuar, nga gjyqtarë, prokurorët e inkriminuar dhe në parlamentin e arshëm nuk duhet të ketë më politikanë të inkriminuar si këta pesë emra që kujtova une, po duhet të jenë politikanë të pastër, prokurorë me figurat të pastëra e gjyqtarë që të shërbejnë sa më mirë qytetarëve shqiptarë. Gjithashtu, zoti Bledi, une kam që jam kundër qeverisë teknike. Lulzim Basha që kërin teknike kërkon vetëm e vetëm për të destabilizuar vendin dhe për të mbrojtur vetën e ti nga arrestimi bashkë me Sali Berishën dhe ishqë ministratëve të tyre. Dhe i them krye prokurorit Lala të mos fle gjumbi dosjet e këtyre kriminelve, po t'i hapi dosjet dhe t'i zjeri para drejtësisë sa më shpejt. Dhe se sot qeveria nuk është në themelet e duara, po punon për të mirën e popullit shqiptar, sot Shqipëria ka nevoj për një opozit konstruktive, ka nevoj për një president konstruktiv i gjithë popullit dhe jo për një president të paraf dhe partijak. Sot Shqipëria ka nevoj për një drejtësi të drejt dhe jo për një drejtësi të korruptuar dhe të inkriminuar. Këto mendime kishe zoti Bledi, miro pashit gjithë mirët dhe fund të mbarë në emisionin. Faleminderit dhe juve. Presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Bledi, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri.
Dhe jo, jam, unë që po flasë, jam një ish minator, po? Në pension. Dhe desha të them që kjo qeveria jonë, që është tani, ka bërë reforma shumë të guximshme, gjëzët cilat ne i kemi ndjerë. E kuptoj. Sigurisht, sigurisht që i kemi ndjerë edhe në në anë që ne jemi kushtëzuar me reformat që quhen të ashpra, por që është vërteta, kemi nevoj. Tani, unë du të delë këtë ishë profesione imë si minator. Ne përfituam nga reformat e qeveris, nga ndzoj në pension, nga uli moshën e pensionit në 55 vjeç. Gjëgjët cilët ne e kemi përshëndetë, vësë unë të komorë dhe hertja në telefon, e kemi përshëndetë këtë vendim qeveris. Por, nuk, to nuk janë të mjaftueshme. Dhe deshë në dalë, që ne minatorët si stresa më e përvujtur, që ne mundoshim të dalim sa më shpet nga galeria që të kapshim dritën e djelit dhe në ngroftë të pak, që që duhet fremë që ndër profesionet më të vështira duhet prapë dhëmendjet qeveris. E kuptoj. Prandaj desha të fremë që e status i minatorit kjo qeveri që është duhet të përqëndrohet. Ju përshëndes fort. Shumë faleminderit dhe juve që ndatë me të vektu. Do të presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo? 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 Alo, përshëndetje. Po, ju gjoj, përshëndetje, flisni. Jam një djalë i ri, 30 vjeç. Po? Me këta pushtet që kemi, me këta njerës, besoj që dojmë në Evropë. 30 vjeç jam berë më sot, vetëm një këta pushtetare, një vetëm për pushtetë. Asë në gjithë të mirë, asë për rinin, asë për Shqipërinë. Ka që kishë. Faleminderit. Vjoj me një tjetër telefonat, alo, përshëndetje. Nga të një bledi. Alo? Mirë mëgjes, përshëndetje. Mirë mëgjesi. Turoj për emisionin, Denis. Faleminderit. Me thonë drejtën, mentaliteti jo në shumë, shumë mrapa. Unë për do të bëj i krasim figurativ. Një makin plus minus, aqë sa ko do që të futët një këthes, aqë ko do të dalja dhe nga këthesa. Edhe mentaliteti jo në do 20 vjetë që të dalim. Më dëgjon apo jo? Po po gjithë shumë mirë flisni. Edhe një paraforës që foli i përmenit gjithë ato të ishë PD-s, që ishin qeveris, ato janë prapë, to. Me foli një farë, më kujtoj ato recitimet e sistemit që kaloj, duket një diçka shumë, shumë absurde për shumisën e popullsisë që mendojnë kështu. Ka që ki shumë për sot. Shumë faleminderit dhe juve që ndatë opinionin tuaj këtu me koha për të zgjuar. Do të vjen presim një tjetër telefonat, jemi drejt për së drejti këtu në News 24. Përshëndetje. Një mëgjesi, Blendi. Një mëgjesi. Ju falënderoj për emisionin. Të lutem, është kënaqësi. Unë jam një qytetar nga Babruja. Po? E falënderoj kompaninë Shpresa për linjën e autobusave që ka vupër në Babru. Na ka bërë një zgjidhje shumë të shkëlqyer. Gjithashtu i falënderoj ju për emisionin. Për pjesën e politikës mos më intereson politika, më intereson vetëm karakteri. Respekt për ty, për shëndet gjithë ta fëmijët e mi. Shumë faleminderit dhe juve. Presim një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po ju dëgjoj. Desha me sqaruar diçka për sa përket fushatës elektorale që ka filluar akoma pa filluar fushata elektorale. Përse përket Partisë Socialiste me gjithë sekretarin e bashkisë dhe me gjithë ish ministrin e mençëm, dalin edhe trumbetojnë ato masat e militantëve sukseset që ka rritë Partia Socialiste. Po? Edhe qëfarë sukseset ka rritë Partia Socialiste? Në 4 vjetë qeverisje, janë 20.000 veta që janë të burgosur për efektin e mos pagimit të taksa dhe tatimeve për biznesin e vogël. Populli në vitin 92 ishte në tavolinë një pjatë ushqim, në vitin 95 kishte 2 pjata, në vitin 2005 kishte 3 pjata, ku dhe sot ka një pjatë në ditë ushqim.
Dhe për çfarë sukseset mund të flitet nga Partia Socialiste dhe mund të dilet në fushatë elektorale? Gjëja kryesore që mund të jetë në popullin tonë, në liderët, dhe të jetë falja. Ata duhet të trumbetojnë. Na falni o popull se nuk e kemi arrit ato premtime që ju kemi bërë. Pastaj populli e zgjedh vetë këtë dëshirën, voton krahun e majt apo krahun e djathtë. Turp për ato që dalin dhe bëjnë fushatë elektorale. Fushatë elektorale të dilet dhe të bëhet. Në falë o popull nuk e kemi realizuar. Do bëjmë kthes edhe zoti vetë. Falë ato njërë që bëjmë kthes. Po i bëjësire edhe këmijë dhe njëma, edhe Parti Socialiste, edhe krahun e djathtë, Parti Demokratike. A jeni njërë dhe në kërkoni faljen me këtë popull? Vetëm falja është ajo që të jetë dritë, jetë dashuri dhe të jetë mundësi. Populli shqiptar nuk ka nevojë as për firë të ashpra, as për firje të cilat unë jam i mirë t'i e kejtë. Populli shqiptar ka nevojë vetëm për këtë firje. Ju lutem na falni o popull, se nuk mi bërë asgjë për ju. Sepse ka 27 vjetë që po gënjehen me andrën po shkojnë drejt Evropës. Ne jemi të zhgënjyer. Ju lutem, ju po i thirrej. Kryeministrit Shqipërisë zoti Zedi Rama, ish ministrit brendshëm zoti Sajmi Tahiri, lideri të opozitës zoti Basha. A keni mundësi të të kërkoni popullit shqiptar për 27 vjet? Na falni o popull që u kemi gënjyer, sepse ky popull është i zhgënjyer. Është i zhgënjyer, nuk bëhet llaf i majt i djathtë komunist, demokrat, bëhet llaf. Janë të zhgënjyre, masa e popullit është të zhgënjyre. A ka mundësi që në gjitha mitinget që mund të vijojnë në vazhdim, në fushatën elektorale, të bëhet thirrje, na falni o popull, edhe pastaj populli dhe vete bie në qetësi dhe nuk bëhet më thirrje për një 97 të dytë, për një 97 ku të ekonomia të shkojë në rënim që rënuar është, po të shkojë në rënim të plot, edhe gjithë kjo këtë zalami e madhe të marrin një drejtim, sepse vetëm Zoti i madh. Faleminderit, e përmbledhim, ju lutem, se jemi në limitet kohore. Pa dashur ndërpres. Pra, gjëja kryesore e themun, në qoftë të se luftohet diversiteti i popullit, ne jemi popull, ne jemi si punë e mizave. Ne po na shtypët atëherë edhe Zoti i madh nuk lufton me biodiversiteti. Ne jemi biodiversiteti i kësaj shoqërie, i këtij populli shqiptar. Ne jemi ato që mund të krijojmë Shqipërinë. Nuk janë elitat. E kuptoj. Pra ju lutem, kërkoni falje për ato gjithë asnjërim që ka 27 vjet për mua nuk është rruga drejt demokracisë. Është një anarshi e plot. Kuptoj. Falenderoj shumë që e ndatë dhe ju opinionin tuaj. Kjo ishte telefonata e fundit për sot. Unë falenderoj shumë si gjithmonë për pjesëmarrjen aktive tuaj dhe vëmendjen që i kushton emisionit. Ju kujtoj që ka për të gjuar kthehet sërish tonë, jeni me kolegun Bashkim Hoxha. Bashkë përshëndetemi këtu.